A beson nuk e komendu na i herë qështë e cilësaj. So në prapë se prapë vesh temat i këshyre. Menoj që që e qështë e shë Albin Kurtin. Një djallë e takova dje edhe e kishë blenë plajsh një Rolex. Një orë. Një orë. Edhe tha, prej ati që e ka bleja i ka thonë bleje 400 euro, se kjo orë bën 12.000 euro. Po unë e kom punën që ashtu shpejt, i bleje 400 e mund shpeshi 12.000. Edhe ne se na bom hajgore ma djallin, edhe i thashtin mund shpeshi të një 100 euro, mirë ki punën. Edhe Albin Kurtin e kanë blesh trajt, e kanë me shqip kështu lirë. Okej. Okay.